Mira, filloj më gjersisht, pa humbur kohë, do të flasim për zhvillimet e minutave të fundit. Prokuroria e posaçme SPAK ka dërguar për gjykim dosjen ndaj Raimonda Dashit, Besian dhe Leonard Ramajt, si dhe Ardian Malasit për pastrim parash nga droga. Tre të fundit, prokuroria e posaçme i akuzon edhe për grup të strukturuar kriminal. Dyshohet se Dashi ndihmoi vlezrit Ramaj dhe Malasin të pastronin para, duke investuar ato në pasuri të paluajtshme. Ka qenë një hetim për më shumë se 2 vjet i prokurorisë së posaçme, ku tashmë dosja ka shkuar për gjykim në GKK. Ne do të marrim më shumë detaje pas pak me kolegen Keti Banushi, e cila do të na jap detaje rreth edhe dërgimit për gjykim të kësaj dosje dhe për ta rikthyer edhe një herë në vëmendje pikërisht hetimet e prokurorisë posaçme, pasi dyshohet se janë 1.2 milion euro të pastruara nga aparat e drogës. Shkojmë me njëherë me kolegen Keti Banushi pa humbur kohë, ka dhe zhvillime të tjera, cilat ne do i diskutojmë edhe në minutat në vijim. Mirë, përshëndetje Keti, atëherë për çfarë bëhet fjalë, për ta rikthyer edhe një herë më konkretisht pra çuarjen për gjykim sot nga ana e prokurorisë së posaçme në GKK ku akuzohen pra vëllezrit Ramaj, Raimonda Dashi dhe bëhet fjalë pra edhe për një tjetër person të cilët në bashkëpunim me njëri tjetrin tashmë janë vënë në akuzë. Përshëndetje Ertil, në fakt është një hetim që ka nisur më herët nga ana e prokurorisë së posaçme, bëhet fjalë për akuzën e pastrimit të parave. Raimonda Dashi ka qenë një punonjëse e AŠK-së së Durrësit në momentin kur ndaj saj është vendosur masa e sigurisë dhe ndërkohë që deri në këto momente prokuroria ka hetuar në lidhje me pasuritë. Bëhet fjalë që ajo përlidhjen që Raimonda Dashi, drejtuese e AŠK-së, ka patur me dy vëllezrit, me njërin prej të cilëve ka dhe një fëmijë, por dhe i ka ndihmuar ata në pastrimin e parave. Pra është një akuzë për pastrim parash dhe ndërkohë që prokuroria gjatë kësaj periudhe ka hetuar dhe në fakt ka vendosur në sekuestro fillimisht dhe pastaj tashmë ka përfunduar hetimet dhe i ka kërkuar gjukatës së posaçme konfiskimin e këtyre pasurire. Bëhet fjalë për 12 apartamente në qytetin e Fierit, një dyqan 300 metra katror po në qytetin e Fierit, një pasurie paluajtshme ullishte me sipërfaqe 5200 metra katror të ndodhur në Mallakastër, 4 apartamente në qytetin e Tiranës, 3 ambiente në funksion garajji në qytetin e Tiranës, një shoqëri tregtare dhe 2 automjete. Pra kjo është pasuria që si pas gjykatës dhe si pas prokurorisë së posaçme, është të bënd me nga aktiviteti kriminali këtyre dy vëllezërve të cilët këto pasuri kanë qënë në emrin e ish drejtoreshtë së kadastrës së Durrësit apo edhe në emrat të tjerë? Disa është përfshirë në disa veprime. Dihet tashmë që shumica e personave të cilët kryen aktivitet kriminal jashtë kufive të Shqipërisë, përdorin persona të tjerë për të fshehur pasuritë e tyre. Pra në shumicën e rasteve veprimet nuk kryen nga vetë ata, por kryen nga njerëz të afërt të tyre. Duke qenë se Raimonda Dashi ka patur lidhje me njërin prej tyre, atëre, kjo i ka ndihmuar si pas prokurorisë së posaçme, ka ndihmuar në kryerjen e disa veprimeve për fshehjen e pasurisë. Pra, disa prej apartamenteve janë në emër të saj. Dhe, por, nga hetimet ka rezultuar që ajo nuk ka pasur mundësi financiare si ketë këto, të posedoj këto apartamente ose këto prona, dhe kjo ka qenë arsyeja që prokuroria e posaçme e ka marë nën akuzë, fillimisht ajo është hetuar në masën arrest shtëpie, po për shkak se ka një fëmijë të mitur, është lënë në masën detyrim paraqitje. Ndërkohë që ajo që mund të themi është fakti që prokuroria e posaçme ka kërkuar konfiskimin e gjitha këtyre apartamenteve dhe pronave të tjera, të cilët janë në emër të tre vëllezërve dhe të dy vëllezërve, pra bëhet fjalë për Besian Ramajn, Ardian Malasin dhe vëllain tjetër, të cilët
janë për të cilët kanë kryer aktivitet kriminal jashtë kufive të Shqipërisë, ndërkohë që shumicën e të ardhurave i kanë investuar në Shqipëri kryesisht në ambiente dhe në apartamente si dhe në pasuri të tjera. Pra këto gjitha këto janë vendosur në sekuestro fillimisht, pasi nga prokuria e posaçme pasi informacioneve të ardhura nga homologut dhe ndërkohë që tashmë do të përballen në gjykatë për konfiskimin e tyre, çka do të thotë që shumica e pasurive mund t'i kaloj në favor shtetit, pasi kjo është dhe procedura që ndiqet, por derisa të merret vendimi informës prerë, ato janë administrim të agjencisë e cila merret me administrimin e aseteve të sekuestruara. Ndërkohë Keti, dy vëllezrit Ramaj dhe Ardian Malasi, çfarë mase sigurie kanë? Janë në kërkim apo ndodhen në burg? Ndërkohë që nga ana tjetër ju thatë që ish drejtoresha e kadastrës është në detyrim paraqitje. Në fakt, ata nuk janë arrestuar ende nga policia dhe nga prokuria, ajo e vetëm që është arrestuar ka qenë Raimonda Dashi, për të cilën është të vendosur ajo masë sigurie që kam pretenduar, ndërkohë që të tjerët janë në kërkim. Kanë qenë në aktivitetit tyre që kanë bërë për gjatë viteve 2012-2010, thotë prokuroria, që janë bërë aktivitet kryesisht në pushën e trafikimit të dëndëve narkotike. Këta që në aktivitetit tyre kriminal që kanë bërë jashtë Shqipërisë, për cilën kanë patur të ardhura të konsiderueshme të cilat i kanë investuar në Shqipëri. Pra është një praktikë që është ndjekur gjatë atyre viteve në lidhje me pasuritë e tyre, të cilat në shumicën e rasteve janë pastruar duke blerë ambiente të shumta, si bëhet fjalë 12 apartamente në qytetin e Fierit, dhe ullishte dhe apartamente në Tiranë. Pra këto kanë qenë mënyra e pastrimit të këtyre parave. Faleminderit Keti Banushi për gjitha këto informacione, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhjet drejt për drejta.